E njifni këtë deputetën e Kosovës, zonja Duda Balje, o me Bosnjak, ishtu me nacionalitet. Ama deputetën në Kuvendin e Republikës e Kosovës. E u boni farë debati për këto martesat, kulimuni këtu, pur me bure, gre me gruvi, hajde. Këtë diçka jo duke t'interesante, di? A mbas një qimë vetëve si jetë asë njën dë njën, di? Një qimë vetëve s'me lidhë asë një fëmijë, qëka bon, qëka të rohët ke bot? Allah nuk e ka vendosë e shto. Allah nuk e ka vendosë, për shembol, më u bonë në mas 20 vetëve. Sa ina shqiptarës e suna? Sa ina 10 milion, a ina? Po, për shembol, mas 20 milion Allah e ka vendosë. Këto ligjet, ja, dhe s'ka përcen, s'ka shansë. E di pse, se ati tu e votu, dhe ketë më e vendosë, po, dridhe, diqka, O, diqka ka me ndodhë. Më një amend, Allah dhe shanë ka me pru punën, që këtë ligjit të dera kanë me levnu, këtë e banë, këtë se banën e prapë ka me ndryshu, situatë ka me ndryshu. Unë e sot dhe zhojshë atë diqka para 100 vjetëve, pa emna, disa shtete, që kanë hinë Afrikat, i kanë vjetë dhe kanë masakru e kanë persekutu, si e kanë bon plan para 100 vjetëve me shkatru islamin dhe mi dëpsu njerëzit që ato vendet muslimat, mi dopsu ato disa komandantat muslimanve, disa udhëheqës fetar. E, para një që, e arritën që limit? Jo, dhe që. E, që ka me ndonë njeri. Më një men, shembole, i shkon juve dhe njerë menja me bonit keqë, shumë. O, më kujti, ndodhë dhe qka dhe se banë, apo? Që ati në më ndryshon të. E, sa herë në vera shkon menja me bon keqë, me bon me, të kishë mi bon, asë një gjallë që kishë me ndyja. Unë ndo shta ka bimë me kam, po jam duke full edhe nga praksa, edhe nga historia, edhe nga ajo që e di. Mirë po neve akuzohemi e kjo Duda Balje, kjo nuk e mbuluar, me shami. Edhe pse e votoj që këtë liqë kundër, të që unë do të menëshëm shqiptarë. Ja, ajo kështu, ja, ja, shtu. E qka i vjenë unë, përshemë dhe qka me ndërna? Po qebe që njeri pashami, o, si më zbonë, si ata nuk duhet. Jo pashami, shorë sa medalë. A nuk e bonë si ata dush me menduti. Si ata dush me tjenë, komplet. Kushar ata, Allah alem, dika e dim, dika se dim. A jam i qartë të shkëm duke thamë. Unë e shembol, vabaj kjefi ka pak, ja, ja ka pak, duhet ti më bonë si ata. Qka ka thonë për e më shtam, në birë të hardhukë që se të kanë me hije dhe ne, ljup krije, ta shove qka e në të bërë ata. E, si bëjmë që shtu kina me dështu. Du më thonë, ja jo e kulturume, shemëll pa shamijes, ama pse më ka prish qefin pak? Ja, kjo nuk është e mirë, kjo, shemëll si kemi respekt ne, por... zonjën deputete, isha Allah dhe isha një udhëzon dhe i përforcon në uzim të gjithë deputetet tonë, musliman, këtë që jam. Edhe me ndoj që, se s'po du më marë, që kjo të punë politike jam, të komplikon me të. Që ka dhe musliman mundet me dalë me thënë, a ki, filozofi për mund. Se ne ma shumë zaraj s'kina problem me musliman, se sa me tjerë. Unë e shemë, si hoqë, ma shumë kam konflikt me musliman, se sa me që ato islamofobat. Oto a mjohin, asë mjohin, bili dikush këmë në dëgjona, a me thonë të palidhik, s'ka nevoj bili me idhon gjevap. Edhe unë thamë, a dhe me gjevap, si se lit njeri ka me idhon. E kër s'ka njeri punën, unë derën. Ato i islamofobët, kër s'ka punën, në ashojt neve. Kër t'kenë punë, s'miren me njënja, gjesh mujë. Kër t'a shofë, si janë të në ashojt neve, t'a dishe, e kënë marrë ka një 10.000 euro, ja s'kanë punë tjetër, edhe miren me.